Liam kishte 5 vjet që punonte si shofer kamioni për distanca të gjata dhe asnjëherë nuk ishte penduar që zgjodhi këtë profesion. Joshja e rrugës së hapur e kishte panitur që në fëmijëri, duke mbetur në mendimet e tij për shumë vite. Edhe si nxënës shkolle, Liam blodhi copëza gazetash me kamion të ndryshëm dhe i vendosi në një album të veçantë. Falë kësaj, prindërit e tij kurrë nuk u përpoqën t'i gjenin atij dhuratën e përsosur. Sigurisht, ata e jepnin gjithmonë kamion lodër dhe asgjë tjetër. Kur Liam u rrit dhe mbaroi shkollën e mesme, ai menjëherë u nis për të përmbushur ëndrrën e tij të përjetshme. Me marrjen e patentë shoferit të nevojshme, ai siguroi një punë në kompaninë e transportit që transportonte mallra në zona të ndryshme të vendit. Në fillim, dispeçerët i dhanë detyra të lehta, duke kuptuar që duhet të fitonte përvojë. Por, ndërsa Liam përshkoi vendin së bashku me shokun e tij të vjetër George, ai u ngjit në krye të renditjes së shoferëve me distanca të gjata në shtetin e tij. Ai madje zbarkoi një pozicion si asistenti i lartë i drejtorit të kompanisë së transportit. Tani Liam nuk kishte frikë të shkonte në udhëtime vetëm pa një partner. Ai gjithmonë planifikonte me përpikmëri rrugët e tij duke përdorur harta ose navigacionin GPS. I pëlqente zhurma e vazhdueshme motorit dhe zhurma e gomave në asfaltin e ngrohur nga dielli. Ai e dinte se kishte bërë zgjedhjen e duhur në jetë dhe ishte i vendosur t'i qëndronte asaj në çdo rrethan. Megjithatë, ndërsa Liam ishte me fat që kishte gjetur punën që ndonte, jeta e tij personale nuk ishte aq e mrekullueshme, por nuk ishte faji i tij. Fati gjithmonë e ka bashkuar Liam me njerëz që ose nuk i përshtateshin karakterit të tij ose nuk ndanin pikpamjet e tij për jetën. Por një ditë, ai takoi një grua të bukur nga qyteti i tij. Megjithatë, ai takim ishte mjaft i shkurtër. Gjithçka që arriti të rinte ishte të kalonin disa orë duke biseduar në një kafene. Gruaja që kishte rrëmbyer zemrën e Liam, quhej Jessica. Së fundmi, ajo kishte kaluar një divorc të dhimbshëm nga i shoqi dhe tani ishte vetme. Jessica nuk kishte fëmijë të saj, por kishte një dëshirë të fortë për t'i pasur. Liam e kuptoi këtë nga mënyra se si fliste për mëmësinë dhe gjithçka që lidhet me të. Ndërsa Liam do të nisej në udhëtimin e tij të radhës pas vetëm një ore, të rinjt i dhanë lam të mirën me mirësjellje, duke premtuar se do të shiheshin sërish. Në atë kohë, ata nuk e dinin se takimi i tyre i ardhshëm do të ishte shumë larg në të ardhmen. Unë patjetër do t'ju telefonoj kur të kthehem në qytet, ndoshta edhe më shpejt, tha Liam ndërsa tha lam të mirë, duke prekur dorën e Jessicës para se të nisej, duke u nisur për një udhëtim tjetër. Shoferi i ri shpresonte të kthehej sa më shpejt, por gjërat nuk shkuan siç ishte planifikuar. Së pari, drejtori i kompanisë së transportit e dërgoi atë në një udhëtim të vetëm, kështu që ai duhet të udhëtonte pa shokun e tij të besuar George. Liam nuk ishte frikë të udhëtonte vetëm, as pak, vetëm se ishte mësuar aq shumë me praninë e George-it me kalimin e viteve, saqë e konsideronte si vëlla. Liam pothuajse dinte gjithçka për partnerin e tij. Ai e dinte mirë faktin që gruaja George-it e la për një biznesmen të pasur dhe sa i porriste dy fëmijë vetëm, sepse nëna e tyre i braktisi. Si përballoni të gjitha, Liam u habit, por partneri i tij vetëm qeshi. George ishte 5 vjet më i madh se Liam dhe kishte parë shumë në jetën e tij. Fëmijët, ata janë ardhmja jonë shok, më beso, nuk ka asgjë më të rëndësishme në botë se lumturia e këtyre të vegjëlve, thoshte gjithmonë George. Liam e dinte se pas rratisë së gruas së tij, partneri i tij po rritte binjakët 3 vjeçar, Billy dhe Simon, të cilët ishin për qendra e universit të tij. Meqense George kaloi shumë kohë në rrugë, ai punsoi një datë për të kujdesur për djemt, ndërsa ai ishte larg. Duke u kthyer në shtëpi nga udhëtimet e tij, George sillte gjithmonë lodra për fëmijët, duke u siguruar që të blinte të njëjtat për të dy. Ndonjëherë Liam blente dhe ai dhurata për fëmijët, duke dashur të theksoj respektin e tij për mikun e tij. Por, në këtë udhëtim të veçantë, gjërat ishin keq që në fillim. Pjesa më e madhe ishte për shkak të faktit se Liam dhe George u dërguan në skaje të kundërta të vendit dhe nuk mund të komunikonin me njëri tjetrin. Pas 50 km udhëtim, Liamit ju dëmtua një gomë. Teksa po merri me çështjen dhe priste që t'i vinte ndihma, telefoni ra nga xhepi, por Liam nuk e vuri re këtë. Ky ishte telefoni që kishte numrin e Jessicës të ruajtur në të, numri që ai kishte premtuar të telefononte. Kur Liam e kuptoi se i kishte humbur telefoni, tashmë ishte tepër vonë.
kështu që nuk ishte kuptim ta kërkonte në mes të autostradës në qindra kilometra larg. Në të njëjtën kohë, qindra kilometra larg ti, Georgi po udhëtonte në rrugën e caktuar nga dispeçeri, duke kënduar këngën e tij të preferuar. Shoferi ishte në humor të mirë dhe ndihej mjaft i sigurt. Motori i kamionit të tij kumërzhinte dhe ai e dinte mirë rrugën, pasi kishte vozitur me qindra herë atje. Por kur një automjet forestrat që lëviste u shfaq keq përpara, George kuptoi se ishte në një telash të rënd. Problemi ishte se kishte të paktën 6 persona brenda makinës që kishte devijuar në korsinë e tij, dhe duke gjykuar nga drejtimi i çrregullt, burri pas timonit ishte i dehur. George mori një vendim të shpejtë dhe ktheu timonin Ford djathtas, duke shmangur qëllimisht përplasjen. George e drejtoi kamionin e tij drejt një shkëmbi. Ai e dinte se në një përplasje kokë më kokë, pasagjerët në mjet nuk do të kishin asnjë shans. Me atë shpejtësi, makina thjesht do të shtype si një kanaçe, duke i dhënë fund jetës së disa njerëzve. Nga ana tjetër, duke u rrëzuar nga shkëmbi, George nuk kishte asnjë shans pijetese. George fatkeqësisht ndroi jetë në vendngjarje. Lia mësoi për atë që kishte ndodhur vetëm disa orë më vonë. Dispeçeri qëllimisht nuk ja kishte thënë më herët nga frika e reagimit të tij. Lia më ul në heshtje për disa minuta, pa mundur të gjente fjalët. I rodhën lotët nga sytë dhe buzët filluan të driteshin. George kishte qenë partneri i tij për gati 5 vjet, dhe në atë kohë ata ishin bërë miq të vërtet. Ata riparuan së bashku kamionët e tyre, bartën së bashku barrën e udhëtimeve të gjata. Tani Lia ndihej si jetim. "Oh George, si mund të ndodh kjo?" I riu përsëriste vazhdimisht duke mbyllur sytë me duar. Fatkeqësisht, zinxhiri i ngjarjeve tragjike nuk mbaroi me kaq. Lajmi për vdekjen e George tronditi nënën e tij, e cila tashmë ankoi për dhimbje gjoksi. Aksidenti e solli gruan e varfër në spital, duke u përpjekur të ndihmonte gruan fatkeqe. Lia më kujdes për të gjithë organizimet e funeralit të djalit të saj. Zonja Wallace i mbijetoi djalit të saj vetëm 3 ditë, duke mos arritur t'ia dalë nga ataku në zemër që pësoi. Pikërisht atëherë, Lia më përball me një pyetje shumë të vështirë. Çfarë të bënte me fëmijët e Georgjit, Billin dhe Simonin 3 vjeçar? Ai e kuptonte shumë mirë se nëse nuk do të bëhej kujdestari i tyre, fëmijët do të përfundonin në një jetimore. Por Liam nuk mund ta lejonte këtë të ndodhte. Ai kujtoi fjalët e Georgjit për fëmijët e tij dhe ishte gati të bënte gjithçka për të marrë kujdestarinë e tyre. "Të premtoj George, do t'i ndihmoj fëmijët e tu pa marrë parasysh koston," tha Liam ndërsa qëndronte pranë varrit të mikut të tij. Ai ishte i sigurt në suksesin e planit të tij dhe as nuk dyshonte se çfarë lloj problemesh do të haste në realitet. I pushtuar nga një sër ngjarje shkatërruese që ndodhi në një harg kaq të shkurtër kohor, Liam ishte në dhimbje të thellë. Nuk ishte për t'u habitur që pas gjithçka që kishte ndodhur, burri nuk mendoi vërtet për Jessica-n, gruan e re të këndshme që kishte takuar së fundmi. Liamit u deshën një muaj për të rregulluar të gjitha dokumentet. Gjatë kësaj kohe, ai vinte për të vizituar Simon dhe Billin çdo ditë, duke u sjellë atyre ushqime, lodra dhe ëmbëlsira. Por kur erdhi koha e intervistës me shërbimet sociale, doli se jo të gjithë në komision ishin gati t'i besonin fëmijët Lia. Situata juaj familjare është e paqëndrueshme, puna juaj përfshin udhëtime të vazhdueshme, kush do të kujdeset për fëmijët gjatë asaj kohe? E pyeti sekretari. "Më falni zotëri, por a nuk mund të punësoj një dato që të kujdeset për fëmijët në mungesë? Për më tepër, mund t'i kërkoj dispeçerit të mos më dërgojë në ndonjë udhëtim të gjatë," u lut Lia. Vetëm atëherë kuptoi se gjithë plani ishte në rrezik. Duke parë me shpresë fytyrat e antarëve të komisionit, Lia më drodh. "Jo, kjo thjesht nuk mund të ndodhë." Ende i pa afër për të besuar syve të tij, Lia më shikoi më nga afër dhe ngriu nga habia. Një nga antarët e komitetit ishte një nga grua me emrin Jessica. Ajo e njohë me njëherë Liamin. Sytë e saj e dhanë atë. Ishte Jessica, ajo që e bindi pjesën tjetër të komitetit që ta linin Liamin të merrte fëmijët. Si çdo të kishte fati, ishte rekomandimi Jessicas që ndihmoi shoferin e ri të arrinte qëllimin e tij. "Faleminderit shumë. Unë jam, më vjen shumë keq që nuk ju telefonova atëherë," kërkoi falje Liami. Por Jessica e kuptoi se nuk ishte faj Liam. Ajo dinte se pavarësisht nga vdekja e babait të Simon dhe Billit, ai mbeti miku më i miri i Liamit. Jessica si bëri shumë përshtypje ajo që bëri shoferi i ri. Ai sa ajo vendosi ta ndihmonte atë të rriste fëmijët. Falsaj Liam arriti të kalonte pa një dado, që kurseu buxhetin e tyre familjar tashmë të sforcuar.
Në fillim Jessica vinte disa herë në javë për të marrë pjesë në Liamin gjatë udhëtimeve të tij. Më pas, pasi u mësua me situatën dhe familjen, ajo vendos me ta. Liam e vlerësoi shumë besimin që ajo i dha dhe rrethoi Jessica-n me dashuri dhe kujdes përpara se t'i propozonte vetëm 2 muaj më vonë. Aso kohë, Liam nuk e dinte ende se fati i kishte përgatitur një surprizë tjetër, të mirë këtë herë. Doli që Jessica ishte shtatzën. Ky lajm i ri e bëri Liamin njeriu më të lumtur në tokë. Gjatë 10 viteve të ardhshme, Jessica dhe Liam patën një tjetër fëmijë, duke vullosur kështu statusin e tyre si një familje madhe. Duke vizituar varrin e George her pas here, Liam dau lajmet më të fundit, i bindur se shoku i tij mund ta dëgjonte atë dhe nëse ai nuk mund të përgjigjej. Simon dhe Bill e dinin gjithmonë se ishin bërësuar dhe Liam bëri gjithçka që mundi për të siguruar që baba i tyre të mbete një kujtimi gjallë për ta. Vetëm kur u bë vetë baba, Liam e kuptoi me të vërtet kuptimin e fjalëve të folura nga George shumë kohë më parë. Fëmijët janë lumturia e vërtet në jetë, ata janë arsyeja për të jetuar dhe luftuar për familjen deri në fund.